Dita të ndëruar shikues, mirë se po takohemi në edicionin informativ të orës 13. Juristja e së drejtës së medjave, Flutura Gusari, ka alarmuar për rrezikun e mbylljes Klan Kosovës në një proces që ajo e quajti politik, nëse Komisioni Ankesave në kuadrë të Ministrisë dhe Tregtisë e refuzon ankesën e televizionit. Ajo tregoi se Komisioni për shqyrtimin ankesave për regjistrimin e bizneseve në Mint i ka dhe 3 ditë afat për të vendosur për ankesën e Klan Kosovës kundër vendimit politik të tyre për suspendimin e certifikatës së biznesit. Juristja tregoi se nëse Komisioni e refuzon ankesën, atëherë brenda një periudhe të shkurtër, nëse procedura gjyqësore dështon, redaksisë së Klan Kosovës do t'i vijë qelësi. Si pasaj, ky rrezik është serioz dhe real, pasi nuk është proces administrativ apo i liçëm, është proces politik. Kusari ka ftuar mediat mbar vendit që në ditët në vijim t'i kushtojnë hapësirën kësaj çështje, pasi ky proces nuk ka të bëjë vetëm me Klan Kosova, por ka të bëjë me precedentin që krijohet dhe që pasaj mund të zbatohet për të gjitha mediat tjera. Edhe gazetari Adriatic Kelment